pamja re e filmit përrall nga e kaluara. Në 27 vite nga krijimi i tij, filmi do të ketë një cilësi figure dhe zëri fal restaurimit, i cili po kryhet në Hungari. Natën e parë të martesës do të të vras. Do t'ju vras të gjithëve në gjumë dhe do të djeg shtëpinë. Anagnosi ishte shumë i kënaqur me atë që pa, në fakt, sepse e pam dhe ripam disa herë të njëjtin material, siç ka qenë, siç ishte madje duke marrë edhe një kopje të pozitivit që kemi këtu. Ndryshimi është kënaqshëm dukshëm. Do me thënë, ndryshimi duken detaje të cilat nuk janë dukur. Le të themi ato shtëpit e fshatit në Musë, momenti që bie unaza, cila futet në të filetin e pantalonave, janë shumë elemente të cilat nuk janë parë, sepse ka qenë mirë. Natyrisht. Restaurohem dhe unë me këtë rast. U thuaj mishërdhë. Mishërdhë. Ky film nëse nuk do të ndërhyej, rrezikonte, pasi dubël negativi i filmit nuk ekziston në arkiv, sipas diamantit. Duhet të them që filmi Prallë nga e kaluara nuk është më i dëmtuar se të tjerët, por duhet të them që filmi Prallë nga e kaluara ka pasur një veçori, unë nuk e dija, ka marrë vesh vonë, është i vetmi film i cili nuk ka dubël negativ, që do të thotë në qoftë se dëmtohet elementi bazë, pra negativi, nuk do kishim asnjë mundësi riparimi të mëtejshme. Është faqë që regjizori Dimitër Anagnosti do mund të shijoj premierën e filmit të restauruar në maj. Unë mendoj se fal insistimit të Anagnostit në fakt është bërë i mundur ky restaurim, sigurisht edhe fal Ministrisë së Kulturës për herë të parë. Duhet thënë, ka dhënë fonde për restaurimin e një filmi. Fondi i shkon në 16.000 euro. Përrallë nga e kaluara, edhe pse është ndëruar me disa çmime ndërkombëtare, asnjëherë nuk e ka patur fatin të shfaqet në festivale, për shkak të teknologjisë, kështu që ky film do të ketë një jetë të re edhe në festivalet ndërkombëtare. Emergjente për restaurim nga cikli filmave artistik, Diamanti rendit një sër filmash të cilët janë të dekoloruar. Pra si thua, është larë me solucionin e një filmi tjetër, një film arva, po themi, ja? Dhe këto filma, të cilët janë ball për ball në shtëpinë tonë, Liria Vdekje, Vajzat me kordelet kuqe, e më vonë, edhe Vdekja e Kalit dhe Zemra e Nënës, janë filma të cilët janë dëmtuar që në laborator. Dhe kjo gjë ka bërë të mundur që të dëmtohen ngjyrat shumë shpejt, menjëherë mbas prodhimit të filmit.